Bashkimi Europian dhe partneret e ti me vëmendje ndjekin zhvillimin e ndjarjeve në Republikën e Maqedonisë dhe presin nga të gjitha forcat politike në vend të fokusohen në sigurimin e një procesi zgjedor kredibil që duhet të ndodhë më një mdjetë djetor. Këtë sot në emër të Komisionit Europian e transmitoj zëdhënsja Maja Kocian duke deklaruar se Komisioni vazhdimisht thekson se të gjitha kushtet e dura për zgjedjet e sigurta duhet që të respektohen në periudhën kyqet deri në zgjedjet. Organizimi dhe mbajtje zgjedjeve të tila kredibile dhe dhe demokratike janë të për mundin që të avancojnë në rrugën e euroatlantike. Prandaj, të gjitha forcat politike në vënd, duj që të fokusohen në sigurimin në një procesi zjedhor kredibil, me pengimin e friksimit të votuesve, me ndarjen e aktivistve të shtetit dhe të partive, sigurimin e raportimit të ekwilibruar mediatik dhe mendimin që të finalizohet lista zjedhore, tha Koqianqic. Ajo gjithashtu nga zyra e Eurokomisarit për negociata për zgjerim Johannes Hahn ma dje sot brifoj për takimin e gjeshëm që politikani austriak në Bruxelles e pati me nën krye ministrin e Macedonis për eurointegrime Arbar Ademi. Si që informojnë nga zyra e Hahn, ata të, të dy kam biseduar për gjendjen aktuale politike në Republikën e Macedonis, ku Eurokomisari e ka konfirmuar në cines batimit të plotë të marveshjes e përgjines, si dhe të reformave urgjente prioritare që i ka përcaktuar Komisioni Europian për Macedonin. Në takim takimin me nën kryeministrin Ademi si pas eurokomisarit për negociata dhe zgjeri im hanë përmendet se prokuroria speciale e kryuar nga anaj e parlamentit për mbrojtjene përgjëtsis juridike, për përgjimet ilegale dhe përmbajtjen e tyre. është elementi kryesori marveshës e përgjinës, i cili në mënyr unanime u kontaktua mi dis liderve politikë. Komisari Han përmendi se Prokuroria Speciale duhet që të jetë në gjendje që të kryet detyrimet e saj në tërsi dhe në mënyr të pavarur pas një loj pengese. A i gjithashtu theksoj se të gjitha forcat politike në vend duhet që të fokusohe në sigurimin e një procesis gjedhor kredibil, me pengimin e friksimit të votuesve, me ndarje në aktivistave të shtetit dhe të partive, aktive, sigurimin e raportimit të ekwilibruar mediatik dhe ashurimin e listës gjedhore, informojnë nga Eurokomisioni për takimin Han Ademi.